për shëndetit të dashur nxënës, sot të shëpremte, së bashku kemi histori. Së pari, uroj të jeni mirë me shëndet. Gjithashtu, vazhdoni të ndiqni këshillat që na lihen. Ne në histori sot, do të marrim temat e ditës. Tema e parë është Gjermania. Temën Gjermania e keni në faqen 122 dhe në faqen 123. Në këto orë mësimi, ne do të shikojmë organizimin e shtetit në perandorinë gjermane, në 30 vjetët e fundit të shekullit të 19. Do të shikojmë politikën e brendshme dhe të jashtme që nxorë që ndoqi kancelari i vendit, pra Otto von Bismarck. Dhe pastaj do të shikojmë edhe reformat shoqërore që bëri Bismarcku. Në perandorinë gjermane, përveç parlamentit dhe qeverisë qendrore, ekzistonin dhe parlamentet e kushtetutat e shteteve, që e përbënin pra këtë perandori, ose landeve siç quhesh. Politika gjermane në 30 vitet e fundit të shekullit të 19 u drejtua nga Bismarcku, i cili krijoi një shtet të fortë ekonomikisht, ushtarakisht dhe me autoritet të padiskutueshëm në Europë. Bismarcku gjithashtu hartoi e miratoi ligje në dobi të punëtorve, të cilët ishin më të përparuarat pra në Europën e kohës. Ne kemi thënë, kemi mësuar më parë që procesi i bashkimit të Gjermanisë kaloi në saj të disa ose në disa faza, duke bërë që frenat e bashkimit të vendit i merte në dorë një nga shtetet gjermane të kohës, pra që ishte Prusia. Prusia me mbretin e saj Wilhelm i parë dhe kancelarin Otto von Bismarck. Dhe kemi thënë që në 18 janar 1871, në palatin e Versailles, në Paris, pra pas luftës franco-prusiane, ku prusianët triumfuan, u bë dhe bashkimi i Gjermanisë. Kështu, në zemër të Europës, lindi shteti i bashkuar Gjerman, i cili shënon edhe fillimin e perandorisë së dytë ose Rahju të dytë. Kujtoni, thot teksti, se Rahju i parë ka qenë perandoria e shenjtë gjermane, të cilën ne kemi bërë në klasën e 6 në kohën e Otto së Madh. Në vitin 1871, krahas bashkimit të vendit, disa muaj më vonë, u miratua dhe kushtetuta e shtetit të bashkuar Gjerman. Si pas kësaj kushtetute, çdo land kishte kushtetutën parlamentin e vetë. Njëkohësisht, ekzistonte dhe parlamenti qendror ose Reichstagu dhe natyrisht në krye të shtetit të bashkuar qendronte parlamenti ose kajzeri dhe kryeministri ose kancelari, ne e dim, në Gjermaninë e bashkuar, u bë Otto von Bismarck, i cili është cilësuar dhe si arkitekti i bashkimit të Gjermanisë. Perandori në bazë të kushtetutës ishte shumë i fuqishëm. Ai thërriste dhe shpërndante parlamentin, anulonte e ligje dhe emëronte kancelarin. Kancelari në Gjermani nuk përgjigjej para parlamentit, i cili as nuk mund ta shkarkonte dhe as nuk mund ta emëronte atë pa vullnetin e perandorit ose kajzerit. Gjermania e bashkuar për 20 vite, në 1870-1890, u drejtua nga kancelari Otto von Bismarck. Ai ishte shumë autoritar, ne këtë e kemi trajtuar dhe në temën e bashkimit të Gjermanisë. E dim që nuk e respektonte parlamentin, por e përdori atë. Por, punoi që të forconte autoritetin e shtetit Gjerman të perandorit brenda vendit, por dhe të shtetit Gjerman në arenën ndërkombëtare, duke bërë që Gjermania të bëjë një shtet i fortë ekonomikisht, ushtarakisht dhe me autoritet të padiskutuar në Europë. Kështu ai bëri disa reforma për të arritur në ekonomi, mbështeti interesat e industriale tregëtar të borgjezisë, krijoi tregun kombëtar, pra hoqi barrierat midis shteteve, madhrat lëvizin lishëm dhe pa pengesa, vendosi masa dhe pesha të njëjta në gjithë perandorinë, një monedhë të vetme që u quajt mark, u zhvillua industria e minierave dhe makinave, u përdor teknika moderne
dhe Gjermania në fund të shekullit të 19 zuri vendin e dytë në bot në prodhimin industrial pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë gjithë Gjermaninë u vendos sistemi i post dhe i telegrafit që ne e dimi ishte shpike e gjysmës së dytë të shekullit të 19, sepse i kemi trajtuar këto tema. Natyrisht që në ushtri, si pas traditës prusiane, Bismarku rriti forcat ushtarake, e modernizoi atë, krijoi një flotë të madhe, e cila po bëhej konkurente e denjë e flotës britanike. Në politikën e jashtme, Bismarku rriti autoritetin e Gjermanisë në botë dhe në Europë. Ai ishte një diplomat i shquar dhe shumë aktiv. Krijoi alianca që synonin të izolonin Francën, rivalen e saj në Europë, të forconin Gjermaninë dhe të ulnin ndikimin e Anglisë. Një nga aleancat është ajo e fundit të shekullit të 19 dhe fillim të shekullit të 20, që do t'jetë dhe ndërluftuese në luftën e parë botërore, që është me midis Gjermanisë, Austro-Hungarisë dhe Italisë. Por në momentet të caktuara, në aleancë me Gjermaninë për interesa të përbashkëta, ka hyrë edhe Rusia. Me ndërhyrjen e Bismarkut, u thirr edhe Kongresi i Berlinit i 13 qershorit 1878 për të zgjidhur problemet e Ballkanit, duke synuar kufizimin e shtrirjes së ndikimit rus në Ballkan dhe duke parë që Perandoria Osmane po futej në krizë. Natyrisht që Kongresi i Berlinit dhe vetë Bismarku nuk morën parasysh interesat e popullit shqiptar në këtë periudhë, që ishte pjesë e Perandorisë Osmane. Natyrisht, Bismarku, duke mos e njohur dhe historinë e popullit ton, ai u shpreh që unë nuk njoh një popull që nuk shkruan gjuhën e vet. Sepse në këtë periudhë faktikisht nuk kemi një shkollë të parë shqipe. Por ne do ta shikojmë që nuk ka qenë i bazuar në fakte historike, nuk ka qenë njohës i mirë i gjuhës dhe i përpjekjeve të shqiptarve. Dhe nuk është treguar i drejtë faktikisht për qëndrimin ndaj tyre. Megjithatë, këtë ne do ta shohim në një moment tjetër që lidhet me historinë tonë kombëtare. Reformat shoqërore në Gjermaninë e Bismarkut kishin të bënin me problemet e brendshme, veçanërisht me çështjet e punëtorëve. Prandaj ai bëri disa reforma me qëllim përmirësimin e kushteve të punës dhe të jetës së punëtorëve. Nxori legjislacion për mbrojtjen e tyre, për sigurimin e punëtorëve në raste fatkeqësish, dëmtimesh, vendosi pensionet për të moshuarit dhe faktikisht të u bën ligjet më të përparuara në Europën e kohës. Me këto masa e rriti autoritetin e vet tek sidomos tek klasat punëtore. Me vdekjen e Perandorit Wilhelm i parë në 1888, vendin e zuri Wilhelm i dytë i biri, por që nuk ishte shumë entuziast dhe i kënaqur me politikën e Bismarkut. Kështu, në këto rrethana, duke e parë që Bismarku nuk ishte mbështetjen e tij, më 1890 ai dha dorëheqjen si kancelar i Gjermanisë. Dhe një ilustrim i tekstit që paraqet një karikaturë angleze të kohës, largimin e Bismarkut. Pra ai Bismarku i lavdishëm që kishte realizuar bashkimin e Gjermanisë dhe për gati, po themi 30 vjet kishte qenë në krye të saj, tani largohet, pra në një mënyrë jo shumë të denjë, po themi, për të me dorëheqje, duke u detyruar nga rrethanat dhe nga ndryshimet që ndodhen në krye të shtetit gjerman. Po ashtu edhe ilustrimet e tjera, do t'ju ndihmojmë si gjithmonë. Tek ilustrimi i parë keni portretin e Wilhelmit të dytë, biri i Wilhelmit të parë. Gjithashtu keni edhe një ndërtesë të shekullit të 19 në Berlin. Punoni me pyetjet e tekstit, plotësojni tabelën kronologji, gjithashtu ju provoni veten edhe me rubrikat e tjera, arsyetoni dhe përsa i përket asaj që ju duhet bëni detyrë shtëpie, tek rubrika gjurmoni dhe nxirrni. Për fundime keni një kërkesë, hartoni një esej prej 6-7 rreshtash, ku të zbërtheni tre simbolet e karikaturës angleze. Largimi i Bismarkut. Simboli i parë, çfarë përfaqëson ania e fuqishme prej së cilës po zbret Bismarku? Simboli i dytë,
Bismarcku një portret serios dhe krenar, dhe simboli tret, Wilhelmi II në krye të anijes si një figurë zvogëluar në maksimum. Bëheni një analizë si ose çfarë simbolizojnë, domethënë, këto tre figura në karikaturë, pra anija, Bismarcku dhe Wilhelmi II. Jepni mendimin tuaj në lidhje dhe me njohuritë që keni marrë. Kaq për temën e parë, faleminderit.